UK and international research conducted over several decades through observations in the home, long-term follow-up work and experimental studies suggest that from as young as 6 months, children exposed to conflict may have increased heart rates and stress hormone responses. Kërkimi britanik dhe ndërkombëtar I kryer conducted për dekada të tëra nëpërmjet vëzhgimeve në shtëpi, puna pasuese afatgjatë, pra konkluzionet e shtelbi, kemi thënë që follow-up është pasuese. Puna që ndodhi më vonë pasi u mblodhen të dhënat e shtelbi afatgjatë dhe studimet eksperimentale sugjerojnë se që nga mosha që në një moshë aq të re sa 6 vjeçare, 6 muajshe, fëmijët janë të ekspozuar ndaj konfliktit me tu lidhja këtu, që mund të çojnë në rritjen e rajeve të zemrës, heart rates dhe hormoneve të stresit and stress hormone, dhe si përgjigje rritjen e nivelit të stresit të hormoneve të stresit. Infants, children and adolescents can show signs of disrupted early brain development, sleep disturbance, anxiety, depression, conduct disorder, conduct e tham pak më sipër sepse ishte folja kemi përmendur disa herë tek këto raportet e fundit, pra conduct siç e kemi këtu emër në shqiptim conduct, si folje conduct. Këtu është si emër conduct disorder and other serious problems as a result of living with severe or chronic interparental conflicts. Foshnjët, infants, fëmijët dhe adoleshentët mund të tregojnë shenja të disrupted early brain development, të ndërprerjes së zhvillimit të hershëm të trurit, çrregullim më saktë, disrupted, pavarësisht se është ndërprerje vel për fjalë, përsëri çrregullime gjumi, disturbance, ankth, depresion, conduct disorder, çrregullime në sjellje, conduct është sjellje në konkretë, disorder çrregullim, dhe probleme të tjera serioze si rrjedhoj e jetesës me konflikte mes prindërve, inter është mes, me një vizë në mes prindërve në gjendje të rëndë ose kronike. Debatet të mëdha. Similar effects are also seen in children who are exposed to ongoing but less intense conflict compared with children whose parents constructively negotiate or resolve conflicts. Pasoja të ngjashme vjen re gjithashtu asin shikohen, present simple passive, tek fëmijët që janë të ekspozuar ndaj një konflikti më pak intensiv, por që është gjithmonë në vazhdim, pra është I përhershëm, ongoing, që vazhdon, e krahasuar me fëmijët prindrit e të cilëve negociojnë në mënyrë konstruktive ose I zgjidhin konfliktet, Nature o nurture? Është natyra apo është mënyra se si rritesh? Nurture, se si kujdesen për ty, si të rrisin. The impact on children is not always as might be expected. Ndikimi te fëmijët nuk është gjithmonë ashtu siç mund të pritet. For example, divorce and parents deciding to live apart has often been seen as having a particularly damaging and lasting effect on many children. Për shembull, divorci dhe prindërit që vendosin që të jetojnë të ndarë apart, është parë shpesh të ketë një ndikim veçanërisht të dëmshëm dhe afatgjatë, lasting effect, është për një kohë të gjatë, tek shumë fëmijë, lidhja me on many children. But in some cases, it is now thought that it could be the arguments that take place between parents before, during and after a separation that do the damage, rather than the breakup itself. Por në disa raste, tashmë mendohet se mund të jenë debatet që zhvillohen, take place, se kemi thënë disa herë, midis prindërve përpara, gjatë ose pas një ndarjeje,